Separatistët pro-rus në rajonin e Donjeckut në Ukrainë pretendojnë për një fitore të thellë e të bindshme në referendumin e së dielës me 89% të votave pro autonomisë së këtij rajoni lindor. Vetëm 3 orë pas mbylljes së qendrave të votimit, kreu i Komisionit Zgjedhor i Krainave Lindore Ukrainase deklaroi se një pjesë e konsiderueshme e njerëzve me të drejtë vote i than po vetë qeverisjes në këtë zonë. Numërimi i votave ishte çuditërisht shumë i lehtë dhe i thjeshtë. Numri i votuesve që i than jo këtij referendumi ishte relativisht i vogël. Vota të dëmtuara kishte shumë pak, kështu që numërimi u përmbyll shumë shpejt. 89% votuan pro autonomisë, 10.19% votuan kundër dhe 0.74% e fletëve të votimit u shpallën të pavlefshme. Edhe pse shifrat konkrete kanë munguar për rajonin e Luhanskut, ku për referendumin separatist është votuar paralelisht, përfaqësues të komisionit thanë se vetëm 5% e popullatës së këtij rajoni votuan kundër aktit për vetëqeverisje të Republikës Popullore të Luhanskit. Por referendumi u shoqërua me tensione dhe akuza për manipulim në vota. Madje disa aktivistë pro-unitetit treguan video ku thoshin se duket qartë që disa njerëz votuan më shumë se njëherë. Përkundër kësaj, kreu i Komisionit Zgjedhor të Separatistëve tha se pjesëmarrja më shumë se njëherë në votime ishte e pamundur, pasi njerëzit u detyruan të presin mbi një orë gjysmë për të hedhur votën dhe garancitë e tjera janë të panevojshme, shtoi ai. Analistët kishin paralajmëruar se referendumi nuk do të përmbushte standardet ndërkombëtare dhe do të shoqërohej me manipulime. Vendet e tjera nuk dërguan monitorues ndërkombëtar për mbikëqyrjen e këtij referendumi. Sipas analistëve, integriteti i votës në këtë situatë kaotike në Ukrainë është lehtësisht i cënueshëm. Pjesa më e madhe e votuesve që morën pjesë në referendum thanë për media se shpresojnë që nëse referendumi miraton statusin e pavarur, Rusia do të binte menjëherë dakord t'i aneksonte këtë Ukrainë. Pak orë pas shpalljes së rezultateve paraprake të ashtu quajturit referendum për pavarësinë e rajoneve lindore ukrainase, edhe Bashkimi Evropian ka deklaruar se nuk i njeh rezultatet. Referendumet e pretenduara janë të paligjshme dhe ne nuk i njohim rezultatet, tha Maja Koçianqi, zëdhënëse e kryediplomatës europiane Catherine Ashton, ndërsa autoritetet në Kiev e cilësuan referendumin e së dielës një farsë kriminale të organizuar nga Kremlini.